Open Balkan, iniciativa rajonale propozuar nga Edi Rama, u kthye në goditjen përfundimtare për bujqësinë dhe blegtorin shqiptare. Qeveria serbe nuk po mjaftohet vetëm me urdhresat që i jep Edi Ramës, por po abuzon dhe me fletën e analizave të produkteve shqiptare duke i penguar, diskriminuar dhe dëmtuar rënd ekonomikisht fermerët shqiptar. Sot fermerët tanë nuk u finte Serbis, por në përkëmben hapur dhe shteti as nuk u zonë të flasë dhe as nuk ndërmer as një mas apo të bëjnë dojnë veprim në mbështetet të tyre. Dhe në këto uthkryq të rrezikshëm ku ndodhet bujqësia shqiptare. Kërkojmë sot, në mënyrë urgjente, qeverisë shqiptare që merë qindra miliona euro borxhe për luks të reagoj për këtë gjendje të mjerueshme në të cilën e ka katandisur një ndër sektorët prioritar që kemi ne në vend. Kërkojmë që të heqë dorë nga iniciativat mashtruese financiare dhe të ja financim direkt fermerëve tanë për ndaluar krizën e thellë në bujqësi.